Në kuadër të ditës botërore të mjedisit, Agjencia Kombëtare e Zonave të Mbrojtura ka kryer pastrimin e gropave septike në njësinë administrative Zarosh. Këto gropa septike janë problematike pasi për shkak të mos filtrimit në to, të mbetjeve të ngurta, shkarkimi tyre në liçenin e Prespës e ka ndotur atë. Drejtori i administratës rajonale të zonave të mbrojtura të qarkut Korçës, Mihallaq Shirjo, është prehur se kjo ndërhyrje është e domosdoshme për të ruajtur mjedisin në parkun kombëtar të Prespës si një zonë me rëndësi të veçantë mjedisore. Siç mund ta shohim këtu është mbëritja e gjithë ujrave të zeza të kanalizuara të fshatit Zaroshkë. Aty janë disa dhoma për depozitimin, për sedimentimin e mbetjeve të ngurta dhe më pas uji kalon për në liqen. Është një trajtim jo i plot dhe ne synojmë ta kthejmë të plot, ta bëjmë model dhe pastaj ta bëjmë për gjithë fshatrat që janë në zonën e parkut. Shkurtimisht dua të them me këtë. Pjesa e ngurtë e sedimenteve do ketë një trajtim siç e shihni ju sot. Ne do t'i tërheqim ato sa herë dhomat mbushen dhe kemi caktuar një vend të veçantë për kompostimin e mbetjeve të ngurta, për t'i kthyer ato në një mjet përmirësues të strukturës së tokës bujqësore për fermerët e kësaj zone. Kështu që mbyllet cikli i mbetjeve të ngurta, ndërkohë që mbetjet e ujit në formën e ujit me gjithë ndotësit organike që qëndrojnë 5 minutë, ne do ndërtojmë disa shtrata kallamash ku do bëhet pastrimi në mënyrë biologjike i ujit para sa ai të derdhet në liqen.